janë me 10 kopshe e shkolla jo publike të cilat për vite të tëra kanë vepruar jashtë kritereve të ligjit të arsimit. Ministria e Arsimit ka inspektuar mbi 450 institucione jo publike të arsimit bazë dhe të mesëm dhe raporti përfundimtar pritet të dalë pas disa javësh. Zëvendës Ministri i Arsimit Nora Male tha se ndaj shumë prej tyre do të merren masa drastike. Sepse ligji në këtë pikë nuk të lë të bësh dualitete. Po unë të doja shumë që të mos ndodhte kjo gjë, me dëshirën e mirë që secili nga kontributorët jetë me të vërtet kontributor, ashtu siç ka patur dëshirë kur e ka hapur licencën dhe të mos kemi degenerim të kohës. Grupet e inspektimit po shohin me rigorozitet jo vetëm kushtet ku edukohet brezi i ri, por nivelin e mësuesve si dhe programet. Rritja e nivelit të stafit mësimor në arsimin bazë do të jetë prioritet për Ministrinë e Arsimit, pasi aty hidhen bazat e formimit të çdo nxënësi. Mbas kësaj, kontrolli më i rrept do të jetë për sistemin parashkollor, sepse aty për fatin e keq na konstatojmë që kemi dhe kopshe të palicencuara. Ato automatikisht do mbyllen për arsye sepse këtu fillon deformimi më i madh dhe ne nuk mund të lëmë të keqen të shtrihet në rrymë. Ministria e Arsimit po inspekton të gjitha institucionet të cilat janë licencuar.